Τι θούα. Καζάτ. Τι θούα. Εμιν τζέσο ζότ. Τι θούα. Τσφάρ τι θούα ζότ. Κάρεν σιν. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Vazhdoj luftën me zërat në mendjen time, që thon që s'jam e mjaftueshme. Every single lie that tells me I will never measure up. Çdo gënjeshtër të përsëritur për dështimet e mia. Ngjesi i artas tie. Am I more than just the sum of every high and every low? A jam më shumë se një shumë i arritjeve dhe dështimeve? Remind me once again that's who I am and because I need to be known. Më rikujto edhe një herë se kush jam, sepse kam nevojë të dëgjoj. Më rikujto edhe një herë se kush jam, kam nevojë ta dëgjoj se kush jam. Ti thua që më do, kur unë nuk ndjej asgjë. Ti thua që jam e fort, kur unë ndihem e dobët. Ti më thua që je ngritur, kur unë ndihem për to kërzuar. Kur ndihem vetëm, ti më thua që jam e jotja. Që unë dua të besoj, unë dua ta shpall. Çfar ti, Zot, thua për mua? Jo çfar thot komshia, jo çfar thot mami, jo çfar thot babi, jo çfar thot lagja, por unë, Zot, dua të besoj. Çfar ti thua për mua? Unë e besoj. Unë e besoj. That matters now is everything you think of me. And you are fine, my words, and you are fine, my identity. E vetmja gjë që ka rëndësi sot, e vetmja gjë që ka rëndësi tani, e vetmja gjë që ka rëndësi është gjithçka që ti, Zot, mendon për mua. Dhe Zoti mendon plane të së mirës dhe jo së keqes për të na dhënë një të ardhme dhe një shpresë. Gjithçka që ti, Zot, mendon për mua e vetmja gjë që ka rëndësi. Të gjitha gjërat e tjera boshoj në emrin e Jezusit. Edhe thuaj, e vetmja gjë që ka rëndësi tani është gjithçka që Zoti mendon për mua. Në ty gjej vlerat e mia dhe në ty gjej identitetin tim. Ti thua që unë jam e dashur atëre kur nuk ndihem. Ti thua që unë jam e fort kur unë jam e dobët. Ti thua që unë jam e shëruar atëre kur jam e smur. Ti thua që unë jam e ngritur kur unë ndihem erëzuar për tokë.
Kur ndihen vetëm, ti më thua, je imja, je i imi. Dhe unë besoj. Unë besoj se çfarë ti thua për mua. Unë besoj. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every single thought, you have every hint for me. Tani dorëzoj gjithçka që kam dhe përulem në këmbët e tua. Ti mban çdo dështim, Zot. Ti mban çdo fitore, çdo lloj gjëje është në dorën tënde. Edhe atëherë kur dështojmë, Zoti thot përsëri, jeni të mirë, dhe përsëri na do. Amen, Zot, faleminderit që ti ke gjëra të mrekullueshme për ne. Zot, faleminderit për këtë mëngjes të bukur. Faleminderit Zot që ti na zgjon, që ti na mban në dorën e djathtë të drejtësisë tënde. Faleminderit për përgjigjen e lutjeve tona, Zot. Faleminderit për gjithçka që ti bën, Zot. Faleminderit që ne jemi të tut. Ne jemi të dashur, ne jemi të zgjedhur. Ne jemi ata që ti ke dhënë jetën për ne, Zot. Faleminderit për identitetin ton, Zot. Ne të duam, të adhurojmë dhe duam të ngrejmë emrin tën sot lart. Zot, preki zemrat, shëroj trupat, Zot, që ka nevojë për shërim, çliroj, bekoj, Zot, ata që ka nevojë në lidhje me financat, bekoj punët e duarve të tyre, Zot. Ata që nuk kanë punë, jepi punë. Ata, Zot, që duan që edhe të dobësohen, Zot, lutem tregoj ti rrugën. Ashtu, Zot, siç ti e folëm me motor vlorën, edhe ajo shprehu një dietë që po e bënte me mish. Zot, fjala jote dhe urtësia jote është kaq e madhe dhe kaq e bukur, Zot. Lutem bekoj motrat dhe vëllezrit në këtë mëngjes. Lajti me gjakun tënd, mbushi ti me dashurinë tënde, me gëzimin tënd. Në emrin tënd Krisht lutemi dhe ti ofrim shenjë. Amen. Mirë mëngjesi të dashur, mirë mëngjesi. Arta mirë mëngjesi, o e bekuar, o hirë plot. Perëndia të bekoft, të drejtoft, shumë shpejt. Dokumentat që keni nevoj le të dalin në emrin e Krishtit. Vitore mirë mëngjesi, Gjensila mirë mëngjesi e dashur. Valentina mirë mëngjesi. Agron, mirë mëngjesi. O Zot, lutemi për Rominën, o Zot, faleminderit për punën e mrekullueshme që ti po bën. Faleminderit për shërimin tënd, Zot. Faleminderit që duart e tua janë mbi Rominën, janë mbi Olivierin, mbi gjithë fëmijët e gjithë atyre që të djekin ty, Zot. E faqes Jezus Krishti është Zot. Amen. Lano, Leos, mirë mëngjesi, Valentina, Valbona, Erion, mirë mëngjesi, Suzana, mirë mëngjesi, Mirjeta,
say I am yours. Mira, mirëmëngjesi. Violeta, mirëmëngjesi. Ermielda, mirëmëngjesi. Mirë se vini në grup të gjithë ata. Edhe në këtë ditë të bekuar, data 23. Sot në fakt doja, një ndër gjërat që doja ishte që të flisja në fakt se çfarë dëgjojmë ose çfarë dëgjoj unë si krishter. Edhe është interesante në fakt se çfarë njeriu dëgjon, atë edhe e riprodhon. Edhe është interesante në fakt se sa shumë Bibla flet për çfarë duhet të dëgjojmë, për çfarë duhet të shpallim. Edhe thash, okay, Zot, faleminderit për këtë temë, edhe është kaq shumë e rëndësishme. Bile në një varg që më kujtohet dhe Jezusi thot, juve dëgjoni, por nuk më kuptoni. Në një varg tjetër thuhet që kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj atë që fryma u flet. Edhe ka kaq shumë gjëra për dëgjimin në fakt. Ose çfarë juve i jepni për të dëgjuar fëmijëve tuaj? A ju pëlqen ajo që po ju jepni që fëmia juaj të dëgjojë edhe më pas të riprodhojë? Ose një shikoj një prind në fakt që përdor fjalë të pahishme, edhe i them, "Pse? Mos fol kështu." Edhe thot, "Okay, kur të flas kështu do të them gjenta, lutem mbylli veshët." Okay, i them, "Më mirë. Më mirë le të mbyll veshët për gjërat që nuk duhet i dëgjoj, sesa ti mbaj të hapur." Aha, është e vërtet që ajo që dëgjojmë nuk na ndot, por ajo që flasim, por aman, siç thuhet, ne jemi çfarë ham. Kështu thot edhe një dietologe, ne jemi çfarë ham. Kështu që ne jemi çfarë dëgjojmë, Çfarë dëgjojmë do ta riprodhojmë, çfarë dëgjojmë do ta mbajmë në kujtesë. Kështu që nëse juve e mbushni veten tuaj me frymën e Perëndis, nëse jeni duke e mbushur plot e përplot me frymën e Perëndis, do s'do, ato do flisni, ato do ju bën shprehi në fjalorin tuaj. Por mirëmëngjesi Jori, mirëmëngjesi Juliana, Maria, Robert, Albion, mirëmëngjesi. Kalofsh një ditë të bekuar dhe ty, Manushaqe, mirëmëngjesi. Tani do na ngrohet koha, do na dalin Manushaqet. Një qen shumë urime, o Zot, lutem për këdo që ka ditëlindjen sot. Sot lutem që ti do ta bekosh dy fish. Ky është muaj i dytë, ti jepi dy fish bekime në jetët e tyre. Sot lutem bëj që të bekohen. Bëj Zot që e ka emrin Kastri. Kastrioti, Zot, bëj që Kastrioti të ndjej prezencën tënde. Fali shëndet e jetë, bekoje familjen e ti, mbushe me paqe, dashuri. Faleminderit Perëndi për motra dhe vëllezër që ndërryn duke i dhënë përgjigje, duke u lutur, duke shpallur, o Zot, shërime, çlirime, sepse ti, Zot, je i mirë dhe ty të pëlqen uniteti. Ty të pëlqen, Zot, që ne të jemi një trup. E kur ne jemi një trup, në qofë se na dhem diçka, një gjithë trupi dhem. Qofë se na dhem veshi, një gjithë trupi dhem. Edhe sa shumë i rëndësishëm në fakt është veshi. Sa shumë i rëndësishëm. Unë kur isha e vogël, ndërsa isha duke luajtur me grur, edhe më ka më është futur një kështu kokur gruri në vesh. Edhe sa shumë që më dhimte, por atëherë e kuptova, edhe i thosha, sa shumë i rëndësishëm që është ky veshi. Edhe çdo organ në fakt është i rëndësishëm, edhe lavdi Zotit që ne jemi në një unitet, ne jemi në një frymë. Edhe shikoj edhe punën në fakt që administratorët bëjnë, edhe jam i inkurajuar, jam e sfiduar se si ata punojnë për lavdi të Perëndis, por se si edhe i shikojnë njerëzit të transformuar, se si i shikojnë jetët e antarëve të grupeve të tyre, se si i shikojnë që se si marrin përgjigje. A nuk është e mrekullueshme? Është e mrekullueshme që jemi një familje qellore, një familje së bashku, një trup së bashku. Mirëmëngjesi Miranda e dashur, mirëmëngjesi Jetmira, Suzana, Vitore, Kreshniku, mirëmëngjes.
Legashi, mirëmëngjes, Anjeza, Dila. Të them edhe dy herë mirëmëngjesi dhe Manushaqës, me zipresi Manushaqët. Valentina. Shumë urime, Zot, jepi shumë bekime për ju, shumë bekime për ju, shumë bekime dhe shumë urime, Zot, i t'ju bekoj, edhe t'ju mbushi plot e për plot, me dashurin dhe lavdin e ti. Amen, Zotit i takon lavdia. Mirëmëngjesi, Klodiana e dashur, mirëmëngjesi të gjithve. Edhe faleminderit që keni zgjedhur që ta filloni këtë ditë me Zotin. Edhe ashtu siç e dini juve, unë doja që të flisni sot se çfarë ne dëgjojmë. Por faktikisht, kur u kujtova që sot është data 23, edhe shumë nga ne pëlqejmë Psalmin 23 unë e para. Edhe thash, okay. Dua Zot që ti të na japësh një uri të reja për Psalmin 23. Dua Zot që ti të na prekësh zemrat. Festim mirëmëngjesi. Edhe unë këtë vargë e kam shumë të preferuar, në fakt edhe është një ndër vargjet që e kam mësuar edhe përmendësh, sepse është një ndër vargjet në fakt që më inkurajon zemrën edhe shpirtin. Edhe Zoti është bariu im. Asgjë nuk do të më mungoj. Zoti është bariu yt dilore, Zoti është bariu yt fitore, Zoti është bariu yt enkeleda, Zoti është bariu yt kreshnik, Zoti është bariu jot lindita, Zoti është bariu im. Edhe që do të thot bariu, në fakt, bariu është do të thot ai që na udhëheq, ai që na qonë në kulota me barë të njom, ai që më drejton pran ujrave që të çlodhin. Sot është 24. Pikërisht, sot është 24, dje ishte 23. 24. Keni shumë të drejtë, dje ishte 23. Sot është 24. Pikërisht, unë dje kam lexuar psalmin 23. Edhe ishte një psalm që unë nuk mund të thosha, okej, okay, sot është data 24, unë do lexoj nga psalmi 24. Po thash, wow, ky psalm më bëri që okej, okay, të reflektoj dhe të them, po, Zot, faleminderit që na rikujton që ti je bariu ynë, që ti bën që asnjë gjë nuk do të thonë, po, keni shumë të drejtë. Ju keni shumë të drejtë. Më falni. Më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë në fakt. Më pëlqen shumë në fakt kur dëgjoj se si njerëzit për ulen e thonë, okay, më fal, unë e kuptoj. Keni shumë të drejtë. Sot është data 24, por përsëri unë dua të lexoj Psalmin 23, që t'i themi sot, Zot, ti je bariu im, ti je bariu im. Ai më çon në kullota me barë të njom, ai më përtërin shpirtin. Zoti është bariu i valit, edhe do t'i japi valit shëndet, do t'i japi të njohuri për të kuptuar se Jezus Krishti është Zot mbi Zot, që ai është mbret mbi mbret. Amen. Në Shqipëri në fakt nuk e dëgjoj këtë kulturë do të thonit më falë, ose këtë kulturë të të thonit faleminderit, këtë kulturë të të thonit miru pafshim, mirë se erdhe, mirë se ju gjete, edhe është për të ardhur kesh në fakt, është për të ardhur kesh, për këto fjalë duhet të përdoren, se ta mamë si që kanë ngelur nga të vjetri tanë, janë fjalë magjike, por janë fjalë që tregojnë edhe karakterin e njeriut, janë fjalë që tregojnë karakterin e njeriut duke thënë që okej, okay, ky njeri është krenar, nuk do ta pranoj që bën gabime, pse? Ne të gjithë jemi njerëz që gabojmë, edhe e kërkojmë falje Zotit, po të jetë e mundur i kërkojmë falje edhe njëri tjetër e themi okej, okay, unë e mendova në këtë mënyrë, mendja ime e perceptove në këtë mënyrë. Si që ishte për shembull një
Siç ishte për shembull një histori që do t'ju tregoj. Ishte një vajzë dhe një djalë, ishin të dashuruar, edhe djali ishte në Amerikë, vajza ishte në Shqipëri. Edhe këta i kishin në shtëpiat afër. Edhe më pas, kjo vajza ishte me studime, sa vjen, e kishte parkuar atë makinën një ashtë të tëra, edhe kjo djali që shikon nga dritarja, edhe shikon këtë makinën e kësaj vajzës, edhe thot, wow, si ka mundësi, thot, si ka mundësi, thot, që unë shikoj këtë makinën, ajo ka ardhur, nuk ka ardhur të më takoj mua, si ka mundësi, edhe e thot, si ka mundësi që ajo nuk ka ardhur që të më takoj mua, thot, okej, okay, jam ka shumë e mërzitur, ajo nuk më të mua, ajo ka ardhur edhe nuk më ka përshëndetur. Po të ishit juve në vend të djalit, çfarë do mendonit? Si do e shikonin nga kjo perspektivë? Pikërisht, do e shikonin nga kjo perspektivë që djali ka të drejtë. Më pas, vajza kishte shkuar edhe më pas për 5 minuta erdhi edhe përqafoi djalin edhe i thotë, "Oh, unë mendova se ti nuk doje që ne të ishim më bashk." Domethënë, ai në mendjen e tij perceptovi këtë gjë. Kurse e vërteta ishte që ajo kishte menduar thjesht të vinte të shlodheshe pak në shtëpi, është edhe të bënte një dush edhe të vinte që të takonte djalin. Kështu që të dashur, është shumë mirë kur i flasim gjërat, kur i ballafaqojmë gjërat, sepse kështu Zotit i pëlqen. E di se sa shumë raste, sa shumë debate janë bërë, se sa shumë gjëra janë bërë, vetëm e vetëm se nuk kam folur, vetëm e vetëm se nuk kam thënë, më falë, unë nga ana ime e perceptova në këtë mënyrë, që ti ishe shumë egoiste, që ti doje, nuk doje fare që ne të ishim më bashkë. Ndërkohë që vajza thjesht mori 5 minuta për të çlodhur nga rruga, edhe më pas erdhi dhe përqafoi djalin. Mirëmëngjesi zemër, mirëmëngjesi Artisa. Zoti të bekoft. Shumë të bekuar, kjo po tregon se sa të vëmendshëm jeni. E me sa jeti e prisni fjalën e Zotit, thot Jori, amen, haleluja. E shikon? Jori e shikon nga një perspektiv tjetër. Që sa të vëmendshëm jeni, edhe sa shumë e doni fjalën e Zotit, amen. Zoti e është bariu im. A i më qonë në kulloda me barë të njom, më drejton pran ujrave që më çlodhin. Çfarë të lloj situate që jeni duke kaluar sot, le ta thërrasim Zotin, le ta thërrasim frymën e shenjtë dhe themi, Zoti Jezus, eja dhe më jep çlodhjen tënde. Zoti Jezus, eja ti, Zot, edhe mbushën plot e për plot. Zot, mbushë plot e për plot edhe motra dhe vëllezrit, edhe marrjetën, Zot, por edhe të gjithë ata që ka nevojë për çlodhje, Zot, nga çdo lloj situate, jepi ti paqen tënde. Jepi ti rekuperimin tënd, Zot. Jepi ti ripërtëritjen tënde. Drejtoj, Zot, në ujra që e çlodhin, në ujrat e tua, Perëndim. Në çdo lloj situate që të jenë, Zot, jepi ti çlodhjen tënde, jepi ti përgjigjen tënde, edhe mirandës në emrin e Krishtit. Ai më përtërin shpirtin. Më qonë në përshtigjet e drejtësis nga dashuria që ka për emrin e ti. Ky në fakt ka qenë një ndër vargjet që gjithmonë mua më prek zemrën. Në fakt e gjithë psalmi 23 është një bekim, por ky është një ndër vargjet që vërtet e përjetoj kaq shumë. Ai më përtërin shpirtin, ai përtërin situatat, a i për të rinë kohët, a i thot natës bëhu ditë dhe dita bëhet, a i numëron yjet një nga një, i një me emër, a i di emrin tim, a i di emrin e Prenës, di emrin e Paulinit, di emrin e Valbonës, di emrin e Vitores, të Manushaqes, të Mirandës, të Ermirës, a i di me emër, a i di me emër. Bekime, a i ti me emër dhe unë dhe ti. E di se kush është, e di se ku i pikon qatia, kështu që ja për të rinë shpirtin e çlodh.
Ai më për të rinë shpirtin, më qonë në përshtigjet e drejtësis nga dashuria që ka për embrin e ti. Në qëfar do loj humnere që ju vendodheni, në qëfar do loj pike që ju vendodheni, shpalleni, thojeni mas meje. Zot, ti je ai që më për të rinë shpirtin, ti je ai që për të rinë situatat. E di kur isha e vogël, edhe luami me vllajën me kshu me krimba. Edhe tani ai kujton se unë do kisha frikë, po unë më mistrece se ai, sepse dy kushërirat e mia të mëdhaja kishin frikë nga gjarpri, nga këto këto krimba i quajmë ne. Edhe tani më thoshte mua, "I krimbi, oj, thosha unë sa qef i kam." Edhe mirë nja unë krimbin e ndaja kështu për gjysëm. E kur e shikoja krimbin, ri për të rrisë që bëshe prap, loviste prap, o, thosha unë, ky krimbi nuk vdes, ka e thosha unë, po, thjashtë u ri për të rrika. Edhe në mëndjen time ishte shumë e çuditshme, edhe thosha, u, se gjë e lezeqme. Edhe më pas e mirë nja, edhe e ndaja kështu në copa-copa krimbin, po krimbi për sëri, ri për të rrisë, ri për të rrisë. Edhe në fakt, për ta ilustruar që Zoti është ai që për të rinë shpirtin, Zoti është ai që për të rinë situatat, Zoti është ai që na çon në përshtigjet e drejtësisë nga dashuria që ka për emrin e ti. Zoti është ai që është Zot në çdo lloj situatë. Edhe si kur të ecja në luginën e ijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua, shkopi yt dhe thupra jote janë ata që më japin zemër. Edhe si kur të ecja në luginën e ijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë. Amen. Një ndër gjërat në fakt që është e përsëritur 365 herë është mos ke frikë. Thyem çdo lloj frike në emrin e Jezusit, mos ki frik. Edhe në fakt, kur arrin në atë stad që nuk ke frik nga asnjë gjë, nuk ke frik se çfarë mendojnë të tjerët, nuk ke frik se çfarë shpallin të tjerët, se ashtu siç e dëgjuam, që Zot, unë dua të mendoj, unë dua të besoj atë që ti shpall për mua. Ti thua që unë jam e dashur, ti thua që unë jam e zgjedhur, ti thua që Zot, ashtu si thuhet edhe tek Gjoni, që thuhet, sepse Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e ti, të vetëm lindur, që kushdo që beson, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Edhe ashtu si thot edhe Ermira, që ti thua në fjalën tënde, e janë i tek unë, ju gjithë të lodhur dhe të munduar, unë do ju jap çlodhje. Amen. Kështu që ne sot duam të besojmë. E di në fakt se sa shumë doja që të vendosja një këngë tjetër edhe nuk po më dilte. Edhe gjatë gjithë mëngjesit e kam pasur këtë këngën Identiteti. Çfar jam unë në Krishtin, Identiteti? Kujtoja një sot vetes. Edhe kur nuk jeni të dashur, Perëndia thotë që ju jeni të dashur. Edhe kur nuk ndiheni sikur jeni të ngritur, Perëndia thotë unë ju ngre, unë ju mbaj. Edhe atëherë në fakt kur keni mëkatuar, kur keni vepruar fshehtas, kur ja keni bërë dikujt me hile, edhe atëherë Perëndia ju shef. Edhe Perëndia thot, dëgjo, bëj diçka, fol, thuaj okay, unë nga perceptimi im e kam menduar kështu, por dua ta flas me ty, dua ta flas me ty edhe dua të tregoj dëgjo, këto gjë kam bërë, edhe të lutem, dua që ti them Zotit më fal, por edhe dua që të them edhe ty më fal. Zoti ynë është një Zot besnik i mrekullueshëm, Anman është edhe një Zot hakmarës. Është një Zot që nuk i pëlqejnë gjërat e fsheta, por i pëlqejnë gjërat që të bëhen në dritë. Edhe në fakt kur shihet në fshehtësi, kur shihet në errësirë, ai duti vrasësi, vjedhësi. Por ne duam të jemi bijë të dritës, bijë të Perëndisë, bijë që ecim ditën, bijë që nuk kemi frikë. Edhe në qoftë se bëni vullnetin e Perëndisë, nuk keni pse të keni frikë. Aman, mos lejoni që të bëheni vegla të teligut, mos lejoni që të bini në kurthe të teligut. Çfar do lloj gjoje që flitet, çfar do lloj kurthi që vjen në rrugën tënde, thuaj, e thyej në emrin e Krishtit, jashtë në emrin e Krishtit.
çlirim në emrin e Krishtit. Dua të dëgjoj ato që Perëndia ka për mua. Dua të dëgjoj për identitetin e ri që Perëndia më ka dhënë. Çdo gjë është e re. Unë do t'ju jap gjëra të reja që nuk do t'i njihni ju, thot Perëndia ynë. Edhe Perëndia ynë nuk është një njeri që sot sillet shumë mirë, sot është shumë frymor, sot po dëshmon. Edhe ditën tjetër, ose ashtu edhe siç ndodhi me dishepujt që i tha, ashtu siç po flis me ndije me disa motra që i tha, kur mos qoftë që biri i Perëndis të kryqëzohet, edhe që Perëndia direkt i tha, shporu Satana, edhe nuk ke folur ti, po ka folur fryma e të ligut. Le të flasim frymën e Perëndis, le të jemi të kujdesëm se çfarë dëgjojmë. Perëndia ynë thot, edhe sikur të ecja në luginën e ijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua, shkopi y dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Imagjinoni, thamë në fillim në vargun e parë, që Perëndia ynë është bariu ynë. Perëndia ynë është bariu ynë. Perëndia ynë është ai që na drejton. Perëndia ynë është ai që na çloth, Perëndia ynë është ai që na ripërtërin. Perëndia ynë është ai që na jep forcë. Amen. Amen. Zhani e thot, o Zot, jepi shëndet të mirë dy fëmijëve tim, Ricardo dhe Bleonës dhe burit tim Leonida, po Zot, lutem, o Zot, i vim edhe i sjellim para prezencës tënde, para fronit tënd, le të vinë këto si një aromë e mirë, për këdo Zot që kërkon çlirim, për këdo Zot që është duke ecur në luginën heje së vdekje, Zot, të lutem, mbushi ti, Zot, edhe bëj që të arrinë në një të pikë që mos kenë frikë. E dini të dashur, shumë nga njerëzit kanë frikë për ato gjërat që kanë frikë sa mos i ndodhin, edhe që nuk do t'i ndodhin, por vetëm kjo i mban të lidhur, vetëm kjo i mban të lidhur të ligun. Po Zoti Jezus sot thyen çdo lloj frymë frike në emrin e Jezusit. Mbyllini gjitha dyert e frikës. Edhe Zoti thua në fjalën tënde që çfarë dorit tere që ti mbyll është e mbyllur. Ndaj neve mbyllim sot derën e frikës. Edhe sepse ti, Zoti, je me mua, shkopi yt, shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Shkopi Perëndis, le të jetë fjala e Perëndis, le të jetë Bibla, le të jetë thupra jote, le të jetë lutja, le të jetë hadhurimi, le të jetë e ecur drejt me Perëndin. Ti shtron para meje tryeze në praninë të armiqve të mi, ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdhet. Wow! Ti shtron para meje tryeze në praninë të armiqve të mi, çfarë Perëndie kemi, çfarë Perëndie kemi që ai nëse thot një gjë, edhe do ta bëj. Zoti Perëndia ynë ka shtruar një tryezë për ju, por edhe në praninë të armiqve tuaj. Edhe në praninë të atyre që ju përndjekin, edhe në praninë të gjitha frikrave dhe shqetësimeve që ju keni, të gjitha gjërave që keni, lerini sot në këmbët e Jezusit. Lerini sot në këtë ditë në këmbët e Jezusit. Perëndia është ai që thot, unë do të shtroj para teje tryezën në praninë të armiqve të tu. Zoti është ai që vajos kokën tuaj me vaj, aq shumë e vajos sa ajo derdhet. Edhe sot fryma e shenjt le të derdhet tek ju. Fryma e shenjt le të ju përgjigjet. Fryma e shenjt le të jetë ai që ju kujton dhe ju kujton për fitoren, ai që ju kujton për pushtetin e dritës, ai që ju kujton që ju jeni bitë të Perëndis, ai që ju kujton dhe ju kujton që ju përtërin shpirtin, ai që ju vajos. Ai le t'ju vajosi me frymën e shenjt, le t'ju përqafoj me dashurinë e ti, dhe të gjitha situatat le t'i hedhim tek ai.
ai është Perëndi. Edhe ne ku shkojmë kur kemi nevojë për paqen? Ku shkojmë kur kemi nevojë për dashuri? Ku shkojmë? Le të jemi ne ata që shkojmë në rast të parë në krahët e Perëndis. Mirëmëngjesi Angela, mirëmëngjesi Zotit bekoft edhe Zotit të dhënë përgjigje. Zoti qoftë ai që të ri për të rinë mendjen, shpirtin, zemrën, situatat në emrin e Jezusit. Zoti ynë, le të jetë ai që thotë me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetës sime dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Perëndia ynë, le të jetë ai që thot me siguri, pasuri dhe mirësi do të të shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetës sime dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. E dini të dashur, kur vjen fundi muajit, edhe unë e them, sot Perëndi ti ke thënë me siguri, pasuri dhe mirësi. Ashtu si që dhe motër Keta tha dije që të krishterët duhet të jenë të kompletuar, duhet të jenë të kompletuar nga të gjitha anët, nga ana mendore, nga ana fizike, nga ana financiare, sepse Perëndia ynë duke bërë mrekullinë ne, ne mund të shpallim dhe mund të shpallim që Perëndia ynë ka thënë me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetës sime dhe unë do banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Amen. Haleluja. Nuk kam mbaruar, sepse ju e dini që unë kur e shpall këtë varg, edhe është një ndër vargjet e mia të preferuara absolutisht e gjithë Bibla në fakt, është e frymëzuar nga fryma e shenjtë, nga fryma e Perëndis. Por, me qënë se juve that, sot është data 24, të dashur, do lexojmë dhe psalmin 24. Psalmin 24. Lavdi Perëndis, që kemi një Zot të gjallë, wow! Edhe një vargu i parë është vargu që unë e kam shpallur dhe do ta shpall, që Perëndia ynë është Zot i qiellit, Zot i tokës, Zot i përket toka dhe të gjitha gjërat që janë mbi të, bota dhe banorët e saj. Zot i përket toka dhe të gjithë gjërat që janë mbi të, bota dhe banorët e saj. Kujt i përket toka, kujt i përket qielli, kujt i përket gjithë banorët? Gjithë banorët unë i përkas Jezus Krishtit. Le ta shpallim sot, shpalleni sot. Thojë, unë i përkas Jezus Krishtit. Unë i përkas një Zotit e gjallë, që gjithë toka dhe gjithë shka këtu janë të ti. A i ka krejuar, a i është pronari. E dini për ligjet që bëhen për toka, toka ime, toka jote, unë jam pronar, unë jam ish pronari vjetër. Për pronari vërtet është Perëndia ynë. Sotit i përket toka, sotit i përket qielli, deti dhe të gjitha gjërat, të gjithë banorët i përkasin Perëndis. Sepse ai ka themeluar mbi detet dhe ka vendosur mbi lëmejt. Kush do të ngjitet mali të Zotit? Kush do të qëndrojë në vendin e tij të shenjtë? Amen. Kur unë isha më vogël, në fillim fare kur vinin misionar, isha shumë e lumtur në fakt që vinin misionar. Gjithmonë më ka pëlqyer të flas anglisht dhe të flas gjuhët e huaja. Më pëlqejnë shumë gjuhët e huaja, edhe kur vinin misionar, thoja, oh, sa mirë, me zi po presë që të flasë anglisht. Edhe më pas, në fillim fare, kur fillomin kurset edhe kur fillomin këto programet, ishin kaq shumë njerëz, sa nuk ishin tavolina ku të ulshin. Më pas, kur vazhdonte që mësimet bëheshin pak më intensive, pak më serioze, i shikoi një gjysma e klasës ikte. Thosha, unë që ndodhi, ku u firaksën të gjithë këta? Edhe shumë nga ata ishin dorzuar dhe ishin këthyer.
kurse, shumë të tjerë vazhdonin dhe merrnin certifikatat. Edhe në fund fare, në fakt, juve e dini, sepse sa shumë e bukur është kur i shkon një gjëje deri në fund edhe merr atë certifikatën. Kënaqesh apo jo? Kush do të ngjitet malit të Zotit dhe kush do të qëndrojë në vendin e tij të shenjtë? Ti ngjitesh një mali, edhe një mali të Zotit do përkushtimin, por edhe do që mos të dorëzohesh. Të thuash, unë nuk do të dorëzohem, por do vazhdoj. Unë nuk do të dorëzohem, ashtu si që ishte puna me një kurs. Thoshim, nuk do të dorëzohemi, do shkojmë deri në fund. Okej, kjo mund të marrë një vit, kjo mund të marrë 2 vit, kjo mund të marrë 3 vit. Amane, nuk do të dorëzohemi, nuk do t'i lemi gjërat për gjysmë. Atë që Perëndia e ka filluar, edhe do ta përfundoj. Kështu që le të themi sot, ne jemi ata që do të ngjitemi malit të Zotit. Ne jemi ata që do të ngjitemi malit të Zotit. Ne jemi ata që do të qëndrojmë në vendin e tij të shenjtë. Ne jemi shenjtëruar për shkak se besojmë një Zotit të gjallë, një Zotit veprues. Kështu që kush do të ngjitet malit të Zotit, shkruaj, unë, Agroni, do të ngjitem malit të Zotit. Unë, Mine, do të ngjitem malit të Zotit. Unë, Mrika, unë, Genta, unë, Gersa, unë, Zhani, unë, Miranda, unë, do të ngjitem malit të Zotit. Ka sfida, pa tjetër që ka, ka lëndime, pa tjetër që ka, ama në fund fare, ne morëm certifikatën, kurse në fund fare, Perëndia thot, unë do të japë kurorën e jetës, kurorën e pa prishme, kush do të ngjitet malit të Zotit, kush do të qëndroj në vëndet e ti të shenjta, të ngjitësh një mali në fakt, kërkon përkushtim, kërkon vendosje, ama në fund fare, le të mbajmë syt lart. Edhe kur jemi në lartësi, në fakt e keni vënë, kur jeni në lartësi, kur shikoni lart, është shumë mirë. Domethënë nuk e keni këtë ndjesinë e frikës ose ndjesinë që do bjerë. Shumë njerëz unë që njoh kanë frikë nga lartësia. Unë në fakt e dua lartësinë. Edhe them, okay, kur do vi dita që unë do hidhem me parashut, edhe do jem e lirë, sepse më pëlqen, sepse Zoti më ka bërë të lirë nga çdo lloj gjëje. Edhe kur jemi në lartësi, edhe kur shikojmë lart, edhe fokusohemi lart, jemi të fokusuar, nuk kemi frikë. Aman, në momentin që shikojmë poshtë, themi sa lart jemi, ndodhë rënja. Në të njëjtën mënyrë, kur jemi duke u ngjitur një mali, le të mendojmë për kurorën. Le të mendojmë për kurorën e Perëndisë. Le të mendojmë që Perëndia është ai që do na ripërtëri shpirtin, do na ripërtëri zemrën. Ne t'i japim Zotit zemrën tonë, edhe ai të na japi një zemër të re. Le të japim Zotit një zemrën tonë të kurth, dhe ai do të na japi një zemër të mjeshtë. Amen, haleluja, buongiorno, kadri, buongiorno, respekte, buongiorno a tutti voi, buongiorno, good morning, kalimera, tale, bonjour, gjitha këto gjuhët që Zoti i fletë gjitha gjuhët. Kush do t'i ngjitet malit të Zotit? Kush do të qëndroj në vendin e tij të shenjtë? Kush? Unë do të ngjitem malit të Zotit dhe mbrapa nuk do të kthehem kur. Lavdi Zotit. Ka dhe emrin Sagapo Zakai. Amen. Lavdi Perëndis që ai na ngre lart. Njeriu i pafajshëm nga duart dhe i pastër nga zemra, që nuk ngre shpirtin për të dukur dhe nuk betohet në mënyrë të rem. Njeriu i pafajshëm nga duart dhe i pastër në zemër,
Sot Perëndia ripërtërie zemrën tonë, bëje të pastër, ripërtërie mendjen tonë, ripërtërie shpirtin tonë, bëje të pastër në praninë tënde. Vetëm ti Perëndi mundesh, vetëm ti Perëndi mundesh, ti pastrosh dhe ti japësh ato dëshira që ti ke. Më së pari të kërkoj mbretërinë e Perëndisë. Të gjitha gjërat e tjera ti do të na japësh shtesë. Që nuk e ngre shpirtin e ti për të dukur dhe nuk betohet në mënyrë të reme. Nuk e ngre shpirtin e ti për të dukur. Të hua të marrë shkas nga kjo. Më kështë ardhur një mesazh sot në mëngjes e pash që ishte: oh, lavdi Zotit, faleminderit Zotit që ti flet kaj shumë me shpirt dhe me zemër për Perëndin, por të tjerët nuk e bëjnë. Thash, sot nëse këta janë inkurajuar nga goja ime, dije që nuk ka qenë e imja, por ka qenë e Perëndis. Por aman të thonë për të tjerët që nuk e bëjnë kështu, e bëjnë ashtu, nuk e pranoj. Unë jam një trup, kështu që më vjen shumë keq, por këti personi unë e bekoj, por do t'i bëj blok. Edhe i bëra blok. Nuk jam unë për të dukur këtu se çfarë jam unë, por jam për të shpallur fjalën e Perëndis. Jam për të shpallur ndryshimet që Perëndia ka bërë në jetën time, që askur kush nuk mund t'i mohoj, që askur kush nuk mund të thotë jo. Perëndia më ka dhënë jetë edhe jetë me bollëk. Perëndia më ka dhënë një zemër të mirësht, një zemër plot e përplot me dhemshurinë dhe me dashurinë e tij. Kështu që këtë Perëndi që unë e kam përjetuar, që e përjetoj çdo ditë, që mbushem çdo ditë, që më jep forcë çdo ditë, unë e shpall. Por kur mos qoftë që shpirtra tanë të ngrihen për të dukur, që ne ngrihemi për të dukur, ne thyem çdo lloj frymë krenarie. Nëse dëgjoni dhe inkurajoni, fryma e shenjtë ju prek dhe ju ripërtëri, thoni faleminderit Jezus Krisht. Kaq. Nëse keni bërë këtë gjë, për mua jeni më shumë se fitimtar. Për mua jeni ata që do të shpallni dhe do thoni po. Unë isha në errësirë, Zoti më solli në dritë. Unë isha i vdekur, Zoti më ngjalli. Unë isha e erëzuar, Zoti më ngriti. Unë isha pa forcë, Zoti më dha forcë. Unë isha ata që endisha në mëkat, lart e poshtë, por Zoti Perëndia është ai që tha: "Eja të diskutoj mëkatet tona." Pikërisht, ajo mëndësia që unë ju them, keni diçka thojeni, agron, unë e perceptova në mendjen tim në këtë mënyrë, që ti e bëre këtë gjë për këtë arsye. Jo, unë të hedh akuzat dhe të them, dhe agroni e bëri sepse është egoist, këshu janë meshkujt, janë egoist, dhe shumë gjërat të tjera. Kur mos qoftë, agroni është i bekuar dhe i larë me gjakun e Krishtit, e mora si shëmbull. Ose Alketa, ose Mrika, ka këtë, kur mos qoftë. Por unë me përullje them, unë e perceptova në këtë mënyrë. Aman, e vërteta, mund të jetë që ti e ke perceptuar në mënyrë tjetër. Unë e shikoj stereolapsin nga kjo anë, kurse ti e shikon nga kjo anë, ti nuk e shikon stereolapsin nga kjo anë që ka kapak. Anë ti thua, po jo, nuk ka kapak, sepse se ti e shikon këte nga kjo anë. Kështu që shumë e shumë keq kuptime dhe gjëra ndodhin në këtë mënyrë dhe më pas fillojnë dhe betimet. Zot Perëndi, qofshim ne ata që goja jonë të thotë po dhe jo. Qofshim ne ata që nuk betohemi në mënyrë të reme. Qofshim ne ata që emrin tëm nuk e përgojosim kotë. O, po për Zotin nuk e bëra, o, po për Zotin, po të them, po për Zotin, po për Zotin, po për Zotin, qa po thua ti? Jo. Kur mos qofshim që ne të jemi ata që betohemi në mënyrë të reme. Djalin e gjagjajt me Covid, sepse Zot i thot, kur ne mblidhemi së bashku, lutja ka fuqi. Amen, letë mblidhemi së bashku për djalin e gjagjajt të Adiles, që ka Covid, edhe prezenca dhe fuqia e Perëndis leta shëroj totalisht.
Sot në mëngjes në fakt isha duke u lutur për një djalë edhe thash në momentin e parë që duhet të takoj duhet të them a mund të lutem për ty, a mund të vendos duart për shërim, kështu që të gjithë le të lutemi për djalin e xhaxhait të Adilas, le të mblidhemi së bashku në një frymë, në një mendje, në prezencën e Zotit. Perëndi i dashur, Perëndi i qellit, i tokës, Perëndi që ri për të rinë shpirtrat tanë, mendjet tonë, sot ty të shoh lavdia dhe nderi. Sot ti je Zot i çdo lloj gjëje, ti je Zot i që shëron. Sot Perëndi në këtë çast Zot, ne shkatrojmë çdo lloj fryme virusi, çdo lloj fryme o Zot. Sot Perëndi të lutem, bekoje djalin e xhaxhait të Adilës, laje ti me qakun tënd, laje ti me shërimin tënd Zot. Perëndi, faleminderit për gjërat e mrekullueshme që ti ke bërë. Zot, për çfarë të jemi lutur dhe ti nuk je përgjigjur. Zot, kjo është në vullnetin tënd. Dhe ti thua kur dy ose tre mblidhen, ti je mes nesh. Zot, Perëndi, të lutem jepi shërim të ata, shërim hynor, Zot. Lutem o Jezus, në çdo lloj temperature, në çdo lloj dhimbje kockësh, humbje shijesh, Zot, ne i themi jashtë në emrin e Krishtit. Dhe qortojmë dhe lajmë me gjakun e Krishtit. I themi në çdo lloj frymë viruse, shko në ferë të përjetshëm, aty është vendi yt. Zot, në këtë kohë, Zot, të lutem bëje, Zot, nëse nuk të njeh ty, të njohi ty, Perëndi, të njohi ty, Jezus Krisht. Dhe le të shpalli që Jezus Krishti është ai që më shëroi. Jezus Krishti është ai që ndëryri. Jezus Krishti është ai që tha, le të shërohen dhe unë jam shëruar. Po të duash ti, Zot, edhe ty të pëlqen të shërosh dhe të çlirosh njerëz, Zot. Shëroje dhe çliroje totalisht. Në emrin tënd, Jezus, lutemi dhe ti ofrim me shenjë. Dhe për këdo tjetër, Zot, që jesh me Covid, Zot. Edhe për prindrit dhe vllajën e asaj koleges time të zyrën, Zot. Lajme gjakun tënd, Zot. Kudo, Zot, kudo, ku ne shkelim, Zot, qofshim të mbrojtur nga mbrojtja jote, Zot, qofshim të shëruar nga shërimi yt, qofshim, Zot, ata njerës me duar të pastër, me zemër të pastër, që të duam dhe të nderojmë ty, qofshim ne, o Zot, ata njerës që shpallim emrin tënd, sepse ti je i mirë. Dhe mirësia jote vazhdon për jetë të jetëve, nari për të ri dhe në mbush plotë për plotë. Bekoj, Zot, gjitha ta njerës që janë duke ikur në punë, laj me gjakun tëndë, shëroj ti me shërimin tëndë. Zot, çdo lloj fryme tensioni të lartë, o Zot, e shkatrojmë në emrin e Krishtit e edhim në ferë të përjetëshëm. Faleminderit që je me agronin, laj agronin me gjakun tënd. Shërim të plot, Zot, le ta vendosi dorën mbi kokë dhe të thotë, në emrin e Jezusit jam i shëruar çdo lloj tensioni jashtë në emrin e Krishtit. Faleminderit Perëndi që ti je shëruesi ynë. Faleminderit o Zot që fjala jote është kaq e gjallë edhe vepruese. Amen. Faleminderit që të gjitha këto gjëra o Zot le të vinë si një aromë e mirë. Sot faleminderit dhe për Jorin. Faleminderit o Zot që vazhdon të eci në ty Zot, por gjithashtu dhe për komentin që ka bërë. Lutja ka fuqi, por Zoti të ndërhyj si centurioni. Tani o Zot, merë në dorën tënde, shëroje beko, që ai vetë dhe Adile të dëshmojnë për një Zot të vërtet, u bëvë gjithçka si pas besimit të tyre, po Perëndi, dhe gjaku ytë Jezus i bekoft, i shëroft, i mbroft, në emrin tënë Krisht. Dhe ti ofri me shenjë. Amen. Ai do të marrë bekimet e Zotit dhe drejtësinë nga Perëndia e shpëtimit të ti. Kërkojni Zotit sot një fjalë. Edhe nërsa e merrni, shkruajeni edhe shpalleni dhe rishpalleni. Shkruajeni në kuzhinë ose shkruajeni. E shikoni në fakt këtu kam shkruar disa gjëra.
Kjo është një dhuratë, në fakt që e kam marrë kur kam qenë në Itali, po kjo poshtë, kjo fleta, është një ndër gjërat që unë kam shkruar që mos ta haroj. Kështu që edhe juve nëse merrni sot një fjalë, që do të merrni sot një fjalë, shkruajeni. Për shembull mund të jetë Zot, ri për të ri e zemrën time, ri për të ri situatat e mia, ri për të ri në këtë kohë ku jam, ri për të ri i ti. Ose ai do të marrë bekime, Zot, unë jam ai që sot do të marrë bekime, unë jam sot ajo që do të prekem, unë jam sot ajo që do lutem për mamin dhe mamin do të shërohet, bardha lutemi për mamin tënde, për shërim total, për çlirim total, për gjakun e Krishtit dhe u bëft ashtu si që ti beson, gjaku i Krishtit qoth në mi ty. A i do të marrë bekimet e Zotit dhe drejtësia dhe drejtësin nga përëndia e shpëtimit të ti. I til është brezi atyre që kërkojnë, që kërkojnë fytyrën tënde o përëndi e Jakobit. O ju porta, qoni koka tuaj dhe ju porta të përjeqme, hapuni krejt që mbreti lavdis do të hyj. O ju porta, qoni koka tuaj dhe ju porta të përjeqme, ju hapini portat e zemrës për këtë mbretin e lavdis që ai mund të hyj. Hapini portat e mendjes suaj dhe thoni, e jam mbreti lavdis, hyr në zemrën time, në mendjen time, në trupin tim, në situatën time. Hapini krejt portat, hapini portat e jetës suaj që mbreti lavdis të mund të hyj. Amen. Amenin Keleda, shërim total për Agronin. Kush është ky mbreti lavdis? Është Zoti i fortë dhe i fuqishëm, Zoti i fortë në betejë. Amen. O porta, çoni koka tuaj, hapuni krejt, o porta të përjetshme, dhe mbreti lavdis të mund të hyjë. Kush është ky mbreti lavdis? Është Zoti i ushtrive. Ai është mbreti lavdis. Amen. Në kohë rekord ne kemi lexuar psalmin 23 dhe psalmin 24 dhe unë personalisht jam bekuar shumë dhe dua që tani, ndërsa jemi duke adhuruar Perëndin dhe i duke dëgjuar se çfarë Perëndia thot për ne, le të jemi duke thonë, Perëndi, ajo që ti thua për ne ka rëndësi, ai identitet që ti ke thënë për ne ka rëndësi. Amen. Letë, ndërkohë që kjo konga qënë ka fix për artën, se çfarë thot Perëndia, lexojini fjalët edhe shpallini në jetën tuaj. Perëndia ynë. Perëndi, faleminderit o Zot për çfarë ti thua. Ti thua që jemi të shëruar atëherë kur jemi të smurë. Vazhdoj të luftoj bezërat në mendjen time që thonë që si jam e mjaftueshme. Sot në këtë mëngjes juve thoni unë jam e mjaftueshme, sepse Perëndia më ka thirrur për të qenë e mjaftueshme. Perëndia më ka thirrur për të qenë e shëruar. Perëndia më ka thënë që ti jemi çliruar. Në këto lufta që keni, thojni shporu satana në emrin e Jezusit. Shërim total për artën, shërim total. Zot lutem për zërat që ajo ka në mendje, le të thot me autoritet dhe fuqi. Unë jam bija e Perëndis. Edhe si kur më duhet të ecë në luginën e hijes e vdekes, për sëri, ti Zot je me mua, shkopi hytë dhe thupra jote janë ata që me japën zemër mua. Sepse ti, Zot, je ai që lufton me mua, edhe unë luftoj çdo lloj zëri në mendjen time dhe them jam e mjaftueshme, sepse kështu thot Perëndia. Amen. Every single line that tells me I will never measure up. Shto gënjeshtër e përsëritur për dështimet e mia. I ligu mundohet t'ju përsërisi dhe t'ju përsërisi, t'ju akuzoj, t'ju vendosi në një cep, për jo, ju ne shkatrojmë atë cepin dhe i themi dil në dritë.
Çdo gënjeshtër e çojmë në kryqin e Golgotës, çdo sëmundje e çojmë në kryqin e Golgotës, çdo akuzë e çojmë në kryqin e Golgotës. Amen, faleminderit Zot për lutjet, faleminderit Zot për përgjigjet. A jam më shumë se një shumë e arritjeve, dështimeve, çfarë do lloj gjëje që njerëzit kanë arritur është kotësi e kotësis, thot edhe fjala e Perëndis. Çfarë do lloj gjëje që arrin njerëzit edhe kuptojnë? Wow, pse kaq pas ka qenë? Për të njohësh Perëndin është më shumë se fitore. Të njohësh këtë Perëndi të gjallë është më shumë se fitore. Në emrin e Krishtit bashkohemi me Artën, bashkohemi me Shqiponjen. Zot, ti thua kur dy ose tre janë aty, ti vepron Zot. Çdo lloj mendimi dhe çdo lloj frymë e keq shporu Satana në emër të Krishtit. Rikujtoja për sëri Zot. Kush është? Më rikujto edhe një herë se kush jam, kam nevojë ta dëgjoj, kam nevojë të dëgjoj, kam nevojë të shikoj se çfarë perëndie kam. Kam nevojë, ashtu siç Danieli shkoi pa frikë në gropën e luanëve, shkoi pa frikë. Ashtu Zot, më kujto edhe një herë që un jam bija jote. Ti thua që më do, kur unë nuk ndjej asgjë, ti thua që jam e fort, kur unë ndjehem e dobët. Ti më thua që jam ngritur, kur unë jam për tokë. Edhe një këngë tjetër që thot, you raise me up, ti më ngre lart. Kur unë ndjehem vetëm, ti më thua që jam e jotja, jam e bukur, jam e shenjtëruar, jam e zgjedhur, jam bijë mbretërore, sepse Zoti që unë i përkas, Zoti që unë i shërbej, unë i ngjasoj sepse jam bija e ti. Në emrin tënd Krisht lutemi dhe ti ofrim me shenjt. Faleminderit për shërimin total dhe të rëminës në emrin tënd Krisht. Amen, ne besojmë. Dhe unë besoj çfarë ti thua për mua, unë e besoj. E vetmja gjë që ka rëndësi tani, e vetmja gjë që ka rëndësi është gjithçka që ti mendon për mua. Nga ty unë gjej vlerat e mia, nga ty unë gjej respektin, nga ty unë gjej dashurin, nga ty unë gjej identitetin tim. Ti më thua që më do, kur unë nuk ndjej asgjë. Ti më thua që jam e fort, kur unë ndjehem e dobët. Ti më thua që jam ngritur, kur unë ndjehem e rrëzuar. Kur ndjehem vetëm, ti më thua që unë jam e jotja. Po, Zot, Perëndi, faleminderit që unë jam e jotja. Unë besoj në ty, Perëndi. Unë besoj në fjalën tënde. Unë besoj në ty, Zot. Unë besoj çfarë ti thua për mua. Unë besoj, unë shpall që unë jam e jotja. Unë e shpallë dhe unë besoj frymën tënde, Zot, unë besoj fjallën tënde. Tani dorëzoj gjithë shka që kam dhe përullem në këmbët e tua. Ti mban çdo dështim, Zot, ti mban çdo fitore. Ti, Zot, e mban çdo dështim, ti mban çdo fitore. Po, Zot, ti e mban në dorën tënde. Gjithë qeli, gjithë toka, gjithë banorët, gjithë punët, gjithë shëndeti të përkasin ty, Zot. Ti më thua që më do, kur unë nuk e ndjej asgjë.
Ti më thua që unë jam e fort kur unë ndihem e dobët. Ti më thua që je ngritur kur unë ndihem e rrësuar. Kur ndihem vetëm, ti më thua që jam e jotja. Po Zot, na përshqako Zot me dashurin tënde, me të vërtetën tënde Zot. Ne jemi të tutë Zot. Ti thua që shtrom të ryezën në pranit të armishëve të mi, Zot, ku pa ime po derdhet, unë jam e vajosur prej vajit tëmë përëndi. Le të shpallim këtë gjë, le të shpallim dhe le të ngrihemi për të shkëlqyer, sepse Zoti, mbreti lavdis është në ne, mbreti lavdis i jeton në ne. Sot faleminderit për fjalën tënde, faleminderit Zot për fjallën tënde të bekuar që ti jeme ne. Ti kur nuk në le, kur nuk në braktis. Ti në mban, Zot. Ti në përqafon. Jo vetëm kaj, Zot. Por edhe ti në qliron, në shëron, në bekon, Zot. Çfarë perëndie je ti? Sot, për ti e edhe ai që në qorton, sepse ti në do, dhe ti thua që unë qortoj atë bjerë që e dua, për të mirën tonë. Sot faleminderit dhe për qortimet. Na ndihmo Zot që të ecim ashtu siç ty të pëlqen. Na ndihmo Zot që të çnjërohemi nga njeriu i vjetër, dhe ti thua që unë kam krijuar njeriu në ri. Faleminderit o Zot për shërimin total të gjithë atyre që u lutëm. Faleminderit që prekja jote është e gjallë dhe hynore. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetës sime, dhe unë dhe ti dhe të gjithë ne do të banojmë në shtëpinë e Zotit. Ju dua shumë, ju përqafoj dhe Zoti ju mbush plot e për plot. Dëgjojeni, ridëgjojeni, shkarkojeni këtë këngën, ka fuqi. Kur ju e shpallni dhe kur ju mbusheni me frymën e Perëndis dhe me identitetin e Perëndis, i ligu është jashtë, sepse ju jeni bi të Perëndis, ju jeni të zgjedhur. Mos lejoni që të tjerët t'ju marrin në përkon, ja. Thojni gjërat me autoritet dhe me fjallën e Perëndis, po dhe ja. Në emrin e Krishtit ju bekoj. Pafshim.